Përshëndetje, përshëndetje nga Okazione Durrës. Tani ju përshëndesim nga Kodra Shkallnurit. Jemi ke rruga që shkon te Kodra Kojve. Matanë nga këtu e rreth 300 metra në Kodra Kojve. Lokali, restoranti. Ktu kemi për shit dy dylim tokë. Kemi ulë çmimin nga 149.000 euro ka qenë, tani ulit 100.000 euro. Vazhdojnë nga këtu toka, ka rrugën, zotëria si që shikoni e ka shtru me kaldram, e ka mbush, ja. E ka mbush gjithë venin me kaldram, si që duket në video. Toka vazhdojnë nga këtu ke porta dhe deri atje tek skrapata poshtë shtëpisë, si që duket atje. Pra dy dylim 100.000 euro. Çmimi është okazion të më ndërtosh vile dy katshe. Atje ka një shesh afër shtëpisë ka skrapjata. Ka një shesh atje dhe atje mund ndërtosh i vilë dy katshe, shiko gjithë Durrësi. Nxitoni tek Afrim Hasa dhe tek Gjen Marku që këtë pronë të vizitoni nga afër. Toka është pothuajse gati si katrore. Shikoni. Është pozicion i mirë, më ndërtojnë dy vila, dy pishina. Kemi rrugën, kemi dritat, kemi internetin. Tu ka dhe një shpim 100 metra. Pra vendos pompën ke ujë 24 orë. Pra pronari që ka tokën ka dhe i shpim këtu, 100 metra thellësi. Rrugën ja po keni, nxitoni, mos vononi këtë pronë që ta përfitoni. Ju përshëndesim nga Okazione Durrës. Ciao.